Mund më thoni po Partia Republikane ka pasur një nivel... Atëherë Partia Republikane në mesatarën e votave 2009-2013 është tek rreth 9000 vota. 9000 vota në Tiranë. Objektivi i Partisë Republikane është për të kaluar domthon mbi 10000 vota në Tiranë. Ky është si objektiv. Pra për të qenë realist, që ai mandat është mandat dhe produkti i Partisë Republikane dhe jo i koalicionit të dhënë, siç po diskutoni ju nga PD ose jo. Partia Republikane ka fituar mandatin e vet në Tiranë pa Partinë Demokratike. E ka fituar në vitin 2009, i cili ka qenë një vit shumë i vështirë për ne. E ka fituar edhe në vitin 2013. Po. Pra, edhe kësaj radhe ne duam të tregojmë që ne kemi mandatin jo për shkak koalicionit, por për shkak pjesës elektorale që ka Partia Republikane. Në rast se do ishte një rezultat i dobët, sepse të dyja rastet janë probabilitet. Çfarë do të thoshte? Kjo do të thotë që ju e bëni pyetjen gabim, se unë po punoj që rezultati jetë i mirë. Okej. Ne këtu do jemi dhe kjo është e bukura e le të themi e zgjedhjeve. Do doja që një koment siç bëra edhe me zotin Majko, një koment nga ju edhe për sondazhin e Piepolit, ka qenë sondazhi Pest, vetëm për Tiranën, lutem regjis, dhe një koment nga zoti Fatmir Mediu. Kjo është le të themi, ky është projeksioni i ditës së djeshme, mbrëmë është publikuar ky sondazh, 48-52 Partia Socialiste me një pikë rënje nga dy javë më parë, nga 17 marsi, si që e shikoni, ndërsa koalicioni juaj 36-40 me një pikë në rritje në raport me dy javë më parë. LSI-ja gjithashtu ka 59% dhe një rritje me një pikë në krahasuar me dy javë më parë. Cili është komenti juaj, zotë Mediu? Shiko, unë jam djekur së sondajt, jo vetëm kësa radhe, po dhe herë tjera, të pak të më plasë në raportu me Partinë Republikane. Dhe gjithmonë, Partinë Republikane nuk ka qenë pjesë e vlerësimin së sondajt. Por rezultatë... Këtë herë është futur pjesë në koalicion, pa gjithmonë Partinë Republikane ka qenë. Herë dhe tjera, më dyqë, herë dhe tjera, d'akord? Dhe ka rezultuar që, do në dhënë, ka qenë shumë herë më tepër së sondajt, biles ka dalë partijë 3 ose 4 në spektrin politikë shqiptarë. Dhe unë besoj që do dhënë pjesa e rezultateve për subjekte politike mund t'jene referenca, por kanë një diferencë shumë të madhe në raport me realitetin. Të paktën me atë realitet që të rëgoni ju dhe atë realitet që një fund nga përdiqëmëria kontakteve në gjdo pjesë Tiranës, të paktët qarku Tiranës ju keni nëzjerë. Dhe duhet ju them që ka një lodhje, ka një refuzim të Edi Ramës personalisht dhe të qeveristi të korruptuarët të inkriminuar nga qytetarë shqiptarë. Mos harrojmë që në Tiranë kur bëhet sondazhi efektojnë edhe një pjesë të administratës apo jo. Sepse administrata qendrore është këtu në Tiranë apo të administratës bashkisë. Sondazhet me sa di un janë të rastësishme, nuk e di nëse janë në pjesë të administratës apo jo. Them që janë këtu. Dhe nuk mendoj që ka një administratë sepse do votoi në kutinë e votimit kundër Edi Ramës që dalë deklaroi don sondazh që jam kundër Edi Ramës. Meqë më prekët temën e administratës, rivali juaj Vandeni Majko sapo deklaroi që në rast se opozita vjen në pushtet, administrata do të zhbëhet totalisht ose do riformatohet në një farë mënyrë, ishte një kujtesë ndaj administratës aktuale, por nga ana tjetër, qytetari, ai që punon në administratë, ka nevojë të dëgjojë një garanci edhe nga opozita. Pra, në rast se ju vini në pushtet, çfarë do të ndodhë kësaj administrate, zotë Mediu? Ligji për shërbimin civil do të respektohet në të gjithë elementet e saj, nga aja deri tek gjëja. Dhe është turshme për një politikan që të akuzojë opozitën që nuk do të zbatojë ligjin. Qofse nuk e kanë zbatuar për vete, kjo nuk do të thotë që nuk do të zbatojë opozita ligjin. Dhe të paktën historikun e marrëdhënies mia me zotin Majko e di shumë mirë se kemi punuar dy ministrinë e mbrojtjes, që ministrinë e mbrojtjes që un kam zëvendësuar zotin Majko, jo vetëm nuk kam lëviz asnjë ushtarak dhe nuk kam marr asnjë ushtarak jashtë kritereve, por zbatuar deri në fund kriteret biles ndoshta më mirë sa herë të tjera. Kështu që nuk besoj që këto janë deklarata, do të thonë që padyshim zoti Majko i ka nevojshëm ti bëj edhe për shkak të renditjes që ka vendosur zoti Rama. Kthehemi edhe një herë te lista. Ju jeni më të relaksuar për shkak të renditjes, ndoshta ndryshe nga zoti Majko, siç po e shprehni, po jeni duke bërë fushat vetëm për Partinë Republikane apo edhe për koalicionin përgjithësi? Pavarësisht se jo absolutisht nuk bëj. Në atë drejtim shkon. Unë jam kandidati i koalicionit dhe përpiqem të marr votën për koalicionin radhë parë. Dhe pastaj padyshim si kandidat përfaqësues i këtij koalicioni. Po. Pra, thirrja ime është e para një herë që njerëzit duhet dalin të votojnë. Vlerësojnë ditën e votimit si një moment me rëndësi kombëtare po dhe personale. Është momenti ku ata kanë autoritetin për të vendosur për jetën e familjeve tyre dhe për interesat e Shqipërisë. Është momenti kur janë të barabartë me çdo politikan, me kryeministrin, me ministrin, me deputetët, me kryetarët e partive. Është momenti që duhet t'rregojnë që më shumë se çdo gjë tjetër vlen jeta e tyre. Dhe pastaj padyshim shpjegoj programin Aleancë për Ndryshim, që është dhe programi im. Dhe për të vajtën tej pastaj marrëdhënien personale që unë duhet krijoj me të gjithë banorët e qarkut të Tiranës, në mënyrë që zëri tyre të jetë përfaqësuar në parlament,
jo vetëm debati përgjithshëm politik, por dhe halli problemet edhe në mënyrë individuale të çdo individi që unë do kem mundësi të kontaktoj apo të lidhem gjatë procesit zgjedhor, por dhe sidomos pas procesit zgjedhor. Me kontakte periodike për të shtruar problemet që kanë bënë, qoftë me arsimin, qoftë me shëndetësinë, qoftë me papunësinë, qoftë edhe probleme personale të cilat kanë vlerë për të diskutuar dhe për të bërë pjesë e diskutimit të debatit publik në Kuvendin e Shqipërisë.